Godina e drejtorisë së përgjithshme të taksave dhe tarifave vendore të Tiranës është ndërtuar nga e para me mjedise të reja dhe hapësira të bollshme edhe për administratën e njësisë administrative numër 7. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia i tha se kjo është një hapësirë e re e cila shtohet aseteve të rëndësishme të qytetit, duke përmirësuar kushtet për punojësit dhe qytetarët. Filozofia e qyteteve ka qenë të shtojnë asetet, jo të lëshojnë asetet. Investimet kanë dhënë një rritje eksponenciale të vlerës së banesës. Por sot edhe sharsi më i madh profesionist i kësaj skuadre është më i pasur, duke ndëtur tërë ditën në divan, në Facebook dhe duke shark punët e Bashkisë Tiranës, po grihet çdo mëngjes më i pasur se ç'ishte mbrëm kur e mbylli atë sekuencën e sharjeve në Përjetë. Velia tha se brenda këtij mandati synon të shtojë asetet e bashkisë. Ambicia ime është ta lë këtë qytet në fund këtij mandati me numrin më të madh të aseteve që kemi pasur ndonjëherë në 103 vite kërë qytet i Republikës së Shqipërisë, sepse besoj që një qytet që ka asete, që ka imobiliare, që ka mënyra për të marrë kredi, për të hipotekuar kapitalin e vetë, është një qytet i fortë. Si pas krye bashkiakut, është duke u miratuar projekti për ndërtimin e godinës së re të Bashkisë së Tiranës në Bulevardin e Ri. Pashtu, disa drejtori të bashkisë do të transferohen në lagjet 5 Maj dhe Kombinat, tek Bulevardi i Ri do tjetë edhe poli i drejtësisë.